orës 9 sapo ka përfunduar, ku në fakt gjykata ka vendosur të shtyjë seancën e ditës sotme për në datën 12 mars në orën 15. Kjo për sa kohë avokatët e mbrojtës të ish-kryeministit Berisha, po dhe të Jamarbër Maltezit, i kanë kërkuar gjykatës kohë që të njihen me informacionin 2 mujor të depozituar nga ana e prokurisë së posaçme në gjykatë në lidhje me vijushmërinë e hetimeve që kanë nisur prokuria e posaçme ndaj ish-kryeministit Berisha dhe ndërit të Jamarbër Maltezit, sa i takon privatizimit të ish-kompleksit Partizani, ku prokuroria ka dyshime se të ketë patur korrupsion dhe pastrim parash. E nga ana tjetër, avokatët mbrojtës të ish-kryeministrit depozituan në gjykatë kërkesën për përjashtim të gjyqtares Irena Gjoka, dhe kështu gjykata ju ka lënë kohë në fakt edhe po themi të shqyrtohet kjo kërkesë e depozituar nga ana avokatëve, duke caktuar kështu datën 12 mars në orën 15 për vijushmërinë e seancës, ku ditën e sotme avokatët mbrojtës të ish-kryeministrit Berisha apo dhe të Jamarbër Maltezit kërkuan shuarjen e masave të caktuara ndaj klientëve të tyre, duke e ditur në fakt që ish-kryeministri Berisha po hetohet në masën e arrestit shtëpiak prej datës 30 dhjetore. Nga ana tjetër, edhe dhëndri i tij Jamarbër Maltezi është duke u hetuar me të njëjtën mas sigurie atë të arrestit shtëpiak, ku nga ana tjetër avokati i mbrojtës pretendon shuarjen e kësaj mase sigurie me pretendimin se klientët e tyre nuk kanë bërë asnjë shkelje ndryshe nga sa pretendon prokuroria e posaçme. Ne e kuptojmë mirë. Ermal, faleminderit për këtë raportim.